Dizajni grafik është bërë profesioni shumë të rinjeve në Prishtinë. Zhvillimi i industrisë së marketingut, kampanjat e ndryshme, po e bëjnë që kreativiteti këtyre të rinjëve të zhvillohet hapshëm viteve të fundit. 1 minutë 10 cent, 2 minuta 10 cent. E këta ekspert të rinjë, shumica janë autodidakt. Njëri ndër ta është Arben Kastrati, 22 vjeçar, që ditën e ka të stërngarkuar me punë. Në Zarëbëzdive punoj si në departamentin e kreativës, si dizajner grafik, po ashtu edhe fotografi në rastet caktuara. Ideja e dizajnit ka lindë qysh prej shkollës mesme teknike, ku praktikën e moshën në dizajn grafik. Dhe kjo është një foto që e kom bërë e Zero Pozitivës, kur kena qenë me zyre një fushë Kosovë. Këtu janë edhe disa foto tjera, po ashtu edhe disa punë tjera të Zero Pozitivës që e kom bërë. Muaj më parë, Arbeni pat hapur edhe ekspozitën e tim personale të titulluar 55.000 fjalë. Me 22 mars të këti vide, e kom hapë edhe ekspozitën e parë të fotografisë, ku i kam marrë në teatrin Oda, edhe kam marrë pjesë me 55 fotografi, po ashtu edhe ekspozita ka pasë emrin 55.000 fjalë, pra gjithë të fotografi i 10.000 fjalë. Por për të bërë ndoshta një ekspozitë të radhës, ati i duhet të vazhdoj me foto. Zgjimi i hershëm paraqet pak problem, por puna e pret. Dhe ja vendi ku e kalon shumicën e kohës. Tash në anstoj fshim. Këtu janë disa prej punëve të tepit që i kemi bërë, prej kampanjave të tepit. Kemi marrë pingvinat, për shkak se jo çdo ditë shohin pingvinat mit, edhe i dojnë shumë, edhe kemi bërë me ngjyra, edhe i kemi ndryshu pak pingvinat, për shkak me bërë ma atraktiv të fmit, edhe më konë ma me tronë si ma shumë. Së fundi, Arbeni dhe kolegët e ti po punojnë në një kampanjë të re. Në Zero Pozitive tash menojmë konceptet, ideat, kreative, edhe fillojmë me bo kampanjën. Këtë rast e kemë image kampanjën e tepit, edhe na duhet me bo me sloganin bank për një botë në lëvizë, edhe jemë të bo propozime për klientin, cilat kanë më tërgu për kampanjën e re si kanë. Puna e ti nuk përfundon në zero. Kur nuk është pranë kompjuterit, në dorë ka aparatin fotografik. Tregova sot, pra përveç Zero Pozitive, që e kom profesion, po ashtu profesion edhe hobi e kom edhe fotografin, sa o ktheva prej Zeros, edhe erdha më bo gati me fotografi, sepse pas gjysore kom më taku me modelin cilin kom më bo photoshoot sot. Kësaj radhe, Arbeni ka vendosur që photoshooting të bëjnë në terasën e Grandit. Ky ishte vetëm njëri nga shumë të rinj që kanë zgjedhur profesion më të popularizuar të këtyre ditëve. Dhe besoni, nuk ka qenë nxënësi më i mirë në shkollë.